Po vuani nga tiroidja, 5 ushqimet që duhet t'i hani me patjetër, bëjnë mrekullin për të. Gjëndra tiroide, një gjëndër e vogël e vendosur në pjesën e përparme të qafës, luan një rol vendimtar në rregullimin e metabolizmit, rritjen dhe zhvillimin. Shumë njerëz vuajnë nga problemet e tiroides si hipotiroidizmi ose hipertiroidizmi, të cilat mund të ndikojnë në cilësinë e jetës suaj. Për fat të mirë, ka ushqime që mund të mbështesin funksionin e tiroides dhe të nxisin mirëqenien e përgjithshme. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Algat. Nëse vuani nga hipotiroidizmi, alga e detit është një aleat e shkëlqyer. Ato janë ushqime të natyrës të pasura me jod, element të nevojshëm për funksionet normale të tiroides. Arrat e kripura. Një tjetër ushqim që mund të ndihmojë janë arrat. Arrat braziliane, gjithashtu dhe lajthit, janë burime të mira të selenit, i cili ndihmon në mbështetjen e funksioneve të shëndetshme të tiroides. Peshku. E njëjta gjë vlen edhe për peshkun, që është i pasur me acide yndyrore omega 3 dhe selen, të cilat të dyja ndihmojnë në uljen e inflamacionit. Salmoni, merluci, levreku janë disa nga peshqit më të rekomanduar. Produktet e qumshtit. Ndër ushqimet më të rekomanduara për të reduktuar inflamacionin e tiroides janë produktet e qumshtit. Kosi, akullore dhe qumshti përmbajnë jod, i cili nevojitet tiroides për të parandaluar entjen e gjëndrave të saj. Vezët. Vezët janë të freskëta, përmbajnë shumë selen dhe jod, lëndë ushqyese që janë të dobishme për shëndetin e tiroides. Prandaj, produktet sa më natyrale që mund të shtohen në dietën tuaj, më shumë përfitime do të keni. Produktet e detit. Peshku, goca e detit, karkalecat janë burime të mira të jodit. Ju keni nevojë për jod për një tiroide të shëndetshme. Megjithatë, duhet të shmangni ushqimet e pasura me shumë jod, siç mund të jenë gjithashtu edhe teprimi me konsumin e tyre. Produktet e detit janë të mira për sa kohë konsumohen brenda normës së rekomanduar. Frutat e thata. Fistikët, bajamet, farat e kungullit janë burime të mira të hekurit. Arrat ndihmojnë në tiroide në dy mënyra. Nuk janë vetëm një burim i mirë i hekurit, por janë gjithashtu të pasur me selen, një mineral që ndihmon tiroiden. Me vetëm një grusht në ditë nga këto fruta të thata do të mund të reduktoni edhe problemet e parikuperueshme. Jeshilliqet. Spinaqi, sallata dhe perimet e tjera me gjethe jeshile janë burime shumë të mira të magnezit, një prej mineraleve që luan një rol kyç edhe në ruajtjen e shëndetshme të organizmit dhe parandalimin e komplikacioneve të tij. Lodhja, ngërçet muskulare, ndryshimet e rrahjeve të zemrës mund të jenë gjithashtu shenjë mungesës së këtij minerali. Kripa. Tiroidja ka nevojë për jod që të funksionojë ashtu si duhet. Shumë studime marrin këtë element nga dieta, zakonisht nëpërmjet peshkut dhe produkteve të tjera të bulmetit. Sigurohuni që kripën ta shtoni të ionizuar në shtëpi. Mund ta kuptoni gjithashtu nga etiketa që ajo përmban. Vlerat që do t'i ofrojnë shëndetit do ta kthejnë atë në një prej produkteve më të rëndësishme ushqyese, edhe në lehtësimin e komplikacioneve që u kanosen nga problemet e tiroides. Tiroidja është një gjendër e cila ka nevojë për ushqyerjen e duhur dhe mbajtjen nën kontroll të çdo ndryshimi që ajo shkakton. Gjëndrat e tiroides ndodhen në pjesën e përparme të qafës dhe prodhojnë hormone të tiroides, të cilat kanë ndikim në zhvillimin fizik, gjithashtu dhe atë mendor, zhvillimin e qelizave dhe metabolizëm. Sëmundjet ose çrregullime shëndetësore mund të ndikojnë në funksionin e gjëndrës tiroide, duke shkaktuar kështu edhe ndërveprime hiperaktive ose të ulta të saj. Ekuilibrat e gjëndrës tiroide janë të rëndësishme për të parandaluar dëmet e mundshme të shëndetit ose procesit të plakjes. Këto element mund të kthehen nëpërmjet konsumit të disa frutave dhe perimeve, të cilat arrijnë të ruajnë shëndetin e gjëndrës tiroide. Në ndihmë mund t'ju vinë gjithashtu edhe boronicat. Boronicat janë të pasur me antioksidant që të cilët ndihmojnë në paksimin e hipotiroidizmit ose ndërveprimeve të ulta të tiroides. Studimet kanë treguar se boronicat janë të parat për sa i përket edhe sasive të antioksidantëve në krahasim me 40 fruta ose perime të tjera.
Boronicat përmbajnë vitamina dhe minerale që ndihmojnë edhe në ruajtjen e shëndetshme gjithashtu të trupit dhe shmangjen e komplikacioneve të tij. Shtimi i qershive në dietën tuaj mund të jetë një mundësi shumë e mirë për të pasur edhe një mbrojtje më të mirë kundër luhatjeve të pakontrolluara të hormoneve. Qershit janë të pasur me antioksidan dhe vitamina që japin trupit tuaj nivele të mira në mbrojtjen kundër komplikacioneve. Qershit janë një frut i jashtëzakonshëm ushqyes në ruajtjen e funksioneve të tiroides. Domatet janë një burim i jashtëzakonshëm i seleniumit. Ai ndihmon që të keni edhe imunitetin e gjendrës tiroide më të rregullt dhe ndihmon në rregullimin e aktiviteteve të tiroides dhe neutralizon molekulat të paqëndrueshme të organizmit. Kungulli është një perime shumë e pasur me nivele të larta të antioksidantëve. Të dhënat tregojnë se kungujt janë shumë të mirë në gjendrën e tiroides për shkak të niveleve të larta të jodit që gjenden në të. Gjendra tiroide ka nevojë për jod që të funksionojë si duhet. Nëse keni mungesë të jodit, atëherë gjendra tiroide nuk ka fuqinë e duhur të prodhojë hormonin e tiroides. Lakrat e vogla të Brukselit. Këto lakra të vogla janë thjesht të mrekullueshme për sa i përket aftësive të tyre për të ndihmuar në shëndetin më të mirë të tiroides. Bizelet. Zinku është i rëndësishëm për gjendrën tiroide dhe gjendet me bollëk te bizelet. Pamjaftueshmëria e zinkut vjen re shpesh tek femrat, të cilat janë të prekura nga hipertiroidizmi ose shtimi pa kontrolluar i prodhimit të hormoneve të tiroides. Kjo sepse hormonet e tiroides mund të eliminojnë gjithashtu edhe problemet e zinkut. Ekspertët shtojnë produkte natyrale në dietën tuaj si një zgjidhje për të përmirësuar shëndetin e tiroides dhe për të evituar gjithashtu edhe luhatjet e pakontrolluara. Hipotiroidizmi, një tiroide jo aktive, nuk mund të kurohet. Megjithatë, ka disa ushqime të mira për tiroiden që mund të ndihmojnë për ta mbajtur në kontroll gjendjen e saj. Tiroidja është një gjendër në formën e fluturës e vendosur në qafë, ku kontrollon aktivitetin metabolik, duke prodhuar hormone të cilat rregullojnë rrahjet e zemrës dhe djegjen e kalorive. Tiroidja jo aktive nuk prodhon mjaftueshëm nga këto hormone, duke u shkaktuar gjithashtu ndjesinë e lodhjes dhe plagështi dhe problemet të stresit. Në këtë video do të listojmë ushqimet të cilat i bëjnë mirë shëndetit të tiroides dhe ushqimet të cilat e dëmtojnë atë. Disa studime sugjerojnë se shumica e njerëzve që vuajnë nga sëmundja Hashimoto, lloji më i zakonshëm i hipotiroidizmit, kanë nivele të ulta të vitaminës D krahasuar me njerëzit e tjerë. Dozat e ulta të vitaminës D lidhen gjithashtu edhe me nivele të larta të problemeve të organizmit. Prandaj duhet të tregoheni më të vëmendshëm me ushqyerjen tuaj dhe të zgjidhni produktet sa më natyrale të cilat i përshtaten më mirë shëndetit tuaj të përgjithshëm. Nëse vuani nga gjendra tiroide, në dietën tuaj mund të shtoni edhe fruta të thata. Seleni ka gjithashtu fuqi antioksiduese. Gjendja autoimune si sëmundja Hashimoto mund të rrisë inflamacione në trupin tuaj. Seleni mund të ndihmojë në lehtësimin ose parandalimin e gjendjeve të ndryshme inflamatore, të cilat mund të ndikojnë në shumë aktivitetet tuaja shëndetësore. Fasulet e bardha. Një kup e shtuar me fasule të bardha në dietën tuaj mund të sigurojë 8 mg hekur, një mineral që për shumë njerëz, sidomos për gratë, në fazën e hyrjes së menopauzës, kanë vështirësi ta marrin në dozat e tyre të mjaftueshme. Mungesa e hekurit mund të pengojë aktivitetin e enzimave të cilat do të prodhojnë edhe hormonet e tiroides. Prandaj sa më mirë të kujdeseni për dietën tuaj, aq më pak probleme do të keni edhe me gjendrën e tiroides. Duhet të keni parasysh dy gjëra. E para, trupi ka të vështirë të përthithë hekurin, prandaj nevojiten ushqime të pasur me vitaminën C që ndihmojnë në absorbimin e tij nga trupi. E dyta, hekuri mund të ulë efikasitetin e ilaçeve për tiroiden, prandaj sigurohuni që të merrni këto produkte të paktën 4 orë përpara ose pasi keni ngrënë një vak të pasur me hekur. Gjithashtu, nga dieta juaj duhet të evitoni edhe ushqimet që shkaktojnë luhatje të pakontrolluara të shëndetit të tiroides dhe rëndojnë gjithashtu shumë procesin e shërimit të saj. Vëmendje. Ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë,
të mos të zëvendësojë në këshillat e mjekut tuaj ose ato të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor dhe nuk ka në për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë e tu.